Urimin e parë dua ta dëgjoj nga ty për pikërisht për ata që i quajnë analistët e banakëve. Mezi preç të kapi një lopat, mbjelli një pemt, të ofroj një pjatë supë, shumë kollaj të komentosh tjerët që e bëjnë këtë punë dhe ti tallesh, është shumë më vështirë që të heqësh nga koha jote dhe ti dedikohesh njerëzve dhe besoj që kshu japin dhe një shembull më të mirë. Nuk kam parë për shumë analist në televizionet e Londrës apo të New Yorkut apo të Washingtonit që nuk kanë gjithashtu një aktivizëm qytetar, po që vetëm rrinë për banaqe. Kështu që urimi për ta është me këmbë tokë edhe në njëherë japin vetës një rëndësi kur thonë sfida për Lulbashën është do i mbjetoj apo jo prishjes teatrit. Sfida tani për Saliun është do e bllokoj apo jo teatrit. Kjo historia që analistët caktojnë agjendën e atyre që zgjidhen nga populli më duket një marrëzi e madhe. Kështu që ju uroj këmbë në tokë, një lopatë dhe një pjatë supë për të provuar dhe vetë se çfarë do thotë, ti je i angazhuar, do i bënte ndoshta më mirë.